Personat me aftësi të kufizuar dhe prindërit e tyre do të mblidhen te sheshi I qytetit në Gostivar dhe atyre do t'ju jepen shirita me luledielli dhe kjo me qëllim që ata të bëhen sa më të dukshëm për rrethin dhe shoqërinë. Shiriti me luledielli është një simbol që përdoret në vendet të frekuentuara për paralajmërim diskret të punësuarve që udhëtari apo fëmia që mban me vete mund të ketë nevoja të veçanta. Edhe ky aktivitet ka për qëllim që t'i ndihmojë personat me nevoja të veçanta dhe familjarët e tyre që të kenë prioritet dhe përkrahje gjatë punëve të përditshme. Mbajtja e këtyre shiritave sensibilizon qytetarët dhe institucionet të që t'u jepet përparësi këtyre njerëzve që ata të mos presin rend para dyerve të institucioneve apo pikpagesave të ndryshme. Aktiviteti në fjalë vjen në organizim të qendrës burimore të prindërve të fëmijëve me nevoja speciale në bashkëpunim me komunën dhe shoqatën e Biljana Belovinova. Ideja tani je da davame na licat so poprečenost traki so sončogledi I so sonce. Ideja është që personave me nevoja të veçanta tu ndahet nga një shirit me luledielli, me qëllim që ata të perceptohen nga shoqëria, institucionet, bankat, gjykatat, shitoret, komuna dhe të ngjajshme. Kjo me qëllim që nëse këta persona kryejnë obligime në për këto institucione, të mos presin radh për kohë të gjata, por të lejohen të kryejnë punën të parët. Për shembull, personat e shurdhër nuk dallohen për problemin e dëgjimit, por në qoftë se do të mbajnë shirit, do të dihet se ati duhet të jepet përparësi. Aktiviteti duhet të mbahej më 30 orë, por për shkak të paralajmërimeve për mot jo të qëndrueshëm, e kemi shtypur të shtunën, në vizon Margarita Miloshevska, nga qendra për burime dhe nënë një vajze me paralizë cerebrale. Krahas kësaj, fëmijët me pengesa në zhvillim në sheshin e qytetit në Gostivar do të ndajnë lule me mesazhe të bukura për kalimtarët e rastit. Duke dhënë lule, ne duam që fëmijët të ndjehen se janë pjesë e shoqërisë, se janë të rëndësishëm në komunitet. Mesazhe që do t'i dizajnojmë do t'kenë për mbajtje pozitive dhe motivuese, tha Miloshevska. Organizatorët ftojnë personat me aftësi të kufizuara, familjet e tyre dhe qytetarët që të bëhen pjesë e aktivitetit të së shtunës. Qendra burimore funksionon si shërbim për prindërit e fëmijëve me nevoja të veçanta. Ofron mbështetje psikologjike, falas, ndihmë juridike dhe shërbime të tjera që u nevojiten në lidhje me ushtrimin e të drejtave institucionale. Qendra së fundmi ka hapur edhe një dek në Gostivar.